Viti 2018 do të jetë viti luftimit të korrupsionit dhe konfiskimit të pasurisë për të gjithë ata zyrtarë që janë pasuruar në mënyrë të paligjshme. Kështu zotohet ministri i drejtësisë Abelard Tahiri. Ai në një intervistë në emisionin Eurotribuna tha se fakt për një gjë të tillë është edhe rritja e buxhetit për segmentet e drejtësisë, për 9 milion euro më shumë se gjatë këtij viti. Nga 52 milion, sa ka qenë i tërë, po flas edhe për ministrinë e drejtësisë. Plas shërbimin korrektues, po flas për këshillin gjyqësor, për këshillin prokurorial, Akademinë e Drejtësisë. Pra buxheti i tërë për vitin 2017 ka qenë 52 milion euro, ndërsa për vitin 2018 kemi rritje për 9 milion euro. Domethënë janë 61 milion euro. Ani pse disa ambasadorë të vendeve të Kuindit po deklarojnë se liberalizimi i vizave është i lidhur ngushtë me luftimin e korrupsionit, Tahiri deklaron se për Kosovarët do të ketë liberalizim vizave në momentin kur kuvendi i Kosovës do të ratifikojë demarkacionin me Malin e Zi. Ne nuk do të mbesim pa viza për shkak luftës kundër korrupsionit. Ne jemi këtu tashmë kemi edhe rezultate të mëdha që kemi arritur sidomos në vitin e fundit dhe un jam shumë i bindur që këtë punë të mirë do ta vazhdojnë prokurorët dhe gjyqtarët e Kosovës, po ashtu policia e Kosovës dhe në asnjë rrethon në momentin që demarkacioni do të kalë, un jam shumë i bindur që kriteri ne vetë do të avancojmë edhe më tutje në kriterin për luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në fund Tahiri deklaroi se të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve në Kosovë do të mundsohen kushte më të mira për punë, dhe se siç tha ai, në vend s'do të ketë asnjë person më të fuqishëm se sa sistemi.